Kur ka kaluar një vit nga krimi i këshillit të lartë të prokurorisë, ka nisur edhe përplasjet e para mes antarëve dhe kreut të KLP-s, Genti Ibrahimi. Në media u publikua shkresa zyrtare ku antari i këshillit të lartë të prokurorisë, Tartar Bazaj, kërkonte llogari Ibrahimit se ku ndodheshin kartolinat që ishin dërguar atij për festat e fundvitit. Por me sa duket, ajo shkresë nuk është e vetme. Sipas dokumentit të siguruar nga Report Televizion, rezulton se Bazaj ka përpiluar një tjetër ankesë ndaj Ibrahimit, duke e paralajmëruar edhe se do t'i drejtohet gjykatës dhe ndërkombëtarve. Sipas kreut të Komisionit të Mbrojtjes së Prokurorëve, një ndër shqetësimet e tij është edhe mosplotësimi i këtij komisioni me staf. Ndër të tjera, Bazaj pyet edhe pse anulohet për më shumë se një vit tenderi për pajisjen me automjete të antarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, si dhe pse atij tollonat e karburantit i jepën pjesë-pjesë nga 10 litra dhe jo 150 litra, siç është vendosur. Këshilli i Lartë i Prokurorisë është institucioni nga e cili u përzgjodhën një sër drejtuesish të lartë si kreu i prokurorisë së përgjithshme, kreu i SPAK, si dhe kontrollon, emëron dhe penalizon prokuror. Por kjo përplasje ka nxjerrë në pa një anë tjetër të KLP-s, e cila është e padukshme, por tregues i seriozitetit të një institucioni publik.